E shoqëruar nga zëvendës shefi i shtabit të forcave të armatosura në Komisionin e Sigurisë për ministren e mbrojtjes Mimi Kodhili, refuzimi që nishani i bëri Jeronim Bazos nuk përbën problem për institucionin, i cili ka të gjitha atributet për të drejtuar nga pikpamja funksionale, organizative, forcën armatosur, kështu që tjeni të qetë që nuk ka asnjë problem. Ndryshe mendon kryetari i Sigurisë Kombëtare Spartak Brau, i cili është të pakuptim veprimin e Nishani dhe i kërkoi deputetëve të PD-s të lobojnë teksa Sali Berisha dhe presidenti për të zgjidhur këtë ngërç. Mos miratimi, mos dekretimi i shefit shtabit për mua përbën problematik. Mos dekretimi i presidentit pa shkaqje, pa arsye, sepse Jeronim Bazë ka qenë shef shtabi edhe kohën e qeverisë së kaluar, është politik qëndrimi apo është institucional? Bën për kapter, po s'bën për kolonel. Përcjellni shqetësimin e komisionit tek drejtuesi tuaj, ke zoti Bashak, ke zoti Berisha, ku di unë, deri tek presidenti, mos na lën vendin pa shef shtabi. Nuk jemi si partia juaj, si partia e punës, apo partia e Diramës që është partia shteti, shteti partia. Deklarata u bën gjatë diskutimit për buxhetin e Ministrisë së Mbrojtjes, ku nuk mungoi dhe shqetësimi i PD-s për kanabisin. Ndërkohë të premte nëpërmjet një letre, presidenti i Republikës refuzoi të dekretojë Jeronim Bazon sërish si shefi i shtabit të forcave të armatosura, me motivin se ka shkelur kushtetutën, duke mos i raportuar kurrë.